Vullnetërinë dhe dua sociale kishe lënë një shënim ku pas një diskutimi të gjatë me kolegët nëse duhej publikuar apo jo identiteti i njërit prej autorëve ju keni vendosur ta publikoni. Cilat ishin arsyet që ju vendosët të publikoni identitetin e njërit prej autorëve? Dje ka qenë një napidit dhe më të randa, nësi këshumë vitë me qujtë prej momentit që funksionon nacionale, pikërish përshka këtë kësaj dileme, pasi e kemi zvullu identitetin e njërit prej 5 të dëshuarëve për dhënim, kam fillu një farë kërkimi edhe shumë letë ka marrë deri tek personi në që kësh pas logarinë në TikTok. Gjithë shka që prokuroria ka shkruar në dosje prej automjetit, mënyrës se si ku jeton, gjithë shka për puthej. Pasaj me disa burimet e tjera, ne konfirmum që është personi në fjallë. Tashtë, disa anë ligjore në thënin që nuk bënd me u publiku identiteti për dërisa gjykatat e jetë një vendim për fundim ta. Por, i njëti person ka qenë shteti e kalon të lirë për veprat e ngjashme penale. Dhe më thënë, shteti nuk i ka të regu njerëzve që këtë person ka kryer veprat e ndryshme, për këtë arsye edhe fakti që a i ka qëndru jo publik, ka qëndru si person që kërkush nuk ka ditë se qëfar vepra penale ka bo, për neve ke ishte rëndësishme interesi publik me publiku identitetin e personit se si duket, për me nxjall një farë debati mbi atë se si zakonisht në Kosovë ose në këndodhë në rastet gjithmonë viktima e pësën, gjithmonë viktime si dalin inicialit, viktime si dalin fatat, edhe gjithmonë bëhet një farë debati. Po cilat e në arsyet vullnet që ky person është lënë i lirë më herët nga gjykata për ngjarjet ngjashme? Nuk dihet, e vetëmja gjë që dihet është që ai figuron në regjistrat e drejtësisë për veprat e ngjashme penale. As prokuroria nuk e ka thënë saktësisht se pse, për çfarë veprat e ngjashme penale bëhet fjalë, por ai është dihet që është ai ka qenë i lirë. Edhe nëse e sheh gjithë rrjetet sociale të tij, ai ka pasur këtë kohë një mohabet me policinë, dhe më thonë, kanë që i ka përzgjedh, me njëra se qysh a i ka funksionu në rritën e TikTok, ka qenë gjithë shka një, nëse këshumë i dyshuar, për përdhunim që është lani lirë prej shtetit.